Nga Roma, Ami i bën Ermalit dedikimin e ndjerë. Amamashi bëjmë 5 vite të martuar e kam vendosur të arretiste ndrejt Romës për të festuar këtë ditë. Sigurisht nuk ka ngelur edhe pa një dedikim. Ami ka publikuar një foto me Ermalin ku përbrish shkruan: "Gëzuar për vjetorin e martesës, dashurie ime, bashk udhëtari i mjetës, me ty në çdo kohë, bashk në suksese apo në sfida. Jeta është një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur. Të dua." Ermali dhe Ami janë prindur të dy fëmijëve, ku familja e tyre duket të jetë e lumtur.